Qeveria Greke ka vendosur të mbajtë të mbyllur kufirin me Shqiprin edhe për dy javë të tjera për shkak të situatës pandemike. Përveç Shqipris, ekzekutivi në Athin miratoj shtyrien e memorandumit për blokimin e kufirit edhe me Macedonin e Veriu dhe Turqin dheri në datën 14 gusht. Si pas qeveris Greke dheri në datën 14 gusht, në kufi do të lejohen të kalojnë shtetasit Shqiptar me leji qëndrimi e shtetasit Grek punëtorët sezonalë, antarët e familjeve të shtetazve greke, diplomatët e të tjerë, dërsa nuk lejohen turistët. Masa e ndalimit në kufirin me Greqin e cila lidhet me rastet të rriturat infektimeve dhe vdekjeve nga Covid-19 ka penalizuar shumë qytetarë në dy vundet, atësa shumë prej tyre ka njësur të përdorin dokumentet të falsifikuara me shpresën për të udhëtuar në dy anët e kufirit. Katër shqiptarë dhe dy shtetas grek janë arrestuar në 24 orët e fundit në piken e kakavijes, pasi si pas policis greke kishin falsifikuar formën e posaqme e cilën e vojitet për galimi në pikat kufitare për lëfë. Policia greke thot se personat e arrestuar kanë tentuar të kalojnë në dogan pa plotsuar më par formularin, por janë këthyr pas nga policia. Pa kur më vonë të njëtët persona kanë paguar shtetasit grek me origin shqiptare, të cilët punojnë si taksist ilegal mes dy vondeve, për du pa isur me formular të falsifikuar dhe kanë tentuar të kalojnë sërish në pikën kufitare me dy furgon me targa greke. Pas verifikimeve të kryera në sistemu, verifikua se kanë falsifikuar formularin për kalimin në kufi, tërko policia greke ka vënë pranga i gjesht personat të cilët u dërgua në rajonin e policist në Kalpach dhe në vazhdim në gjukaten e Janinës, ku janë penalizuar me gjoba nga 150 në 5.000 euro dhe më pasin lën të lirë me kusht.